Për disa kohë është një ndër urat më të rëndësishme në Shkodër, siç është ajo e Bahçallekut, vjen të dëmtohet duke krijuar vështirësi për automjetet. Si shkak i amortizimit, çarkullimi mbi këtë urë bëhet i vështirë, duke krijuar dhe trafik, pasi është edhe segmenti hyrës i qytetit të Shkodrës dhe lëvizshmëria e automjeteve është e lartë. Qytetarët thonë se duhet të ndërhyet për riparimin e saj, pasi prej kohësh nuk është marrë asnjë mas për rekonstruksionin e saj. Po këtë që kjo hymja kryesore e Shkodrës vetë pak të dhe për figurë, jo për punë, se kjo kërëndi funksione. Duhet të riparuat, duhet të regullu. Po në rëmës duhet me vatë në hymja, në hymja duhet, po kush pa banë. Po thëmë fikë se jam Bahçallekës, edhe jam peshkatarë, kam të dyja. Është krohja nena, ma tanë, që ndë të blindat, është e amortizume, është mbanë 72-shin, a banë 72-shin, dhe binë halo gure gjane. I shalo, zëtë nuk nëllë kërgjohës. Në gjysa nëna është me bënë një riparim. Pak kohë më parë, Bashkia Shkodë bërë ditur se ura Bahçallekut është në administrimin e autoritetit rrugor shqiptar dhe është ai institucioni përgjegjës për çdo ndërhyrje aty. Ndërsa në përmbytjet e fund vitit të shkuar, një pjesë e urës së vjetër të Bahçallekut u shemb duke u përplasur me urën e re.